kanë zgjatur më tepër se agjenda e përcaktuar takimet e opozitës dhe më pas të ministrit të brendshëm Leshaj dhe kryeministit Rama me eurodeputetët. Nga burime brenda takimit, opozitarët që ishin më të shumë në numër se ftesa që fillimisht ishte vetëm për Bashën dhe Kryemadhin, janë ankuar edhe për gazin që ka përdorur sipas tyre policia, jashtë rregullave ndërkombëtare, si nga përmbajtja ashtu edhe nga sasia e përdorur. Vet Leshaj u pyet nga Klan Plus për këto pretendime të opozitës, por heshti. Zoti ministre, të gjitha metodat të përdorni ndaj opozitës? Ndërsa 7 eurodeputetët kishin zgjedhur një mënyrë originale për të lëvizur në Tiranë në takimet me politikanët shqiptar, autobusin. Fleckenstein dhe kolegët e tij nuk u zgjatën në komente, por ishin shpresë plotë se do të arrinin të ulin palët në dialog.